aware that Russia has withdrawn some forces from the border. Sekretari I Shtetit Antony Blinken erdhi me një mesazh kryesor në Kiev, se Shtetet e Bashkuara qëndrojnë në krah të popullit të Ukrainës kundër agresionit rus. Ai foli me radion Evropa e Lirë mbi tërheqjen e pjesshme të trupave ruse nga zonat kufitare. We've seen some of the forces pull back. Kemi parë të tërheqen disa pajisje të rënda, por shumë të tilla ende kanë mbetur aty. Rusia e ka aftësinë që me një njoftim të vetëm të ndërmarrë brenda një kohe të shkurtër veprime të mëtejshme agresive. Prandaj ne jemi shumë vigjilent, po e ndjekim situatën me shumë kujdes dhe po marrim masa që ta ndihmojmë Ukrainën të ketë mjetet për të mbrojtur veten, për të mbrojtur sovranitetin dhe territorin e saj, tha sekretari I shtetit. Defend its sovereignty, defend its territory. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky i tha zotit Blinken se ai është ende I shqetësuar për kërcënimin ushtarak rus. Ne mendojmë se paksimi trupave ruse pranë kufirit është I ngadalt, prandaj ndoshta ende mund të ketë një kërcënim. Askush nuk I dëshiron këto surpriza, tha zoti Zelensky. Kievi do të dëshironte që Washingtoni t'i ofrojë më shumë ndihmë ushtarake Ukrainës, duke përfshirë pajisje për t'i kundërvënë aftësisë së Rusisë për të bllokuar komunikimet ukrainase, sistemet të mbrojtjes ajrore dhe teknologji anti-sniper. Zoti Blinken tha se Shtetet e Bashkuara po shqyrtojnë mundësinë për më shumë ndihmë në fushën e sigurisë, por nuk tha se çfarë saktësisht do të përfshinte kjo ose kur mund të jepet. Ish ambasadori Stephen Pfeiffer I tha zërit Amerikës se sekretari Blinken po dërgonte një mesazh të mbështetjes së fortë për Ukrainën nga presidenti Joe Biden. Por shpresonte që ai të jepte edhe një mesazh tjetër. Mesazhi tjetër që unë besoj dhe shpresoj që sekretari Blinken do t'i jap Kievit është nevoja që qeveria ukrainase të lëvizë realisht dhe shumë seriozisht për reformat, luftën kundër korrupsionit, frenimin e ndikimit të oligarkëve në mënyrë që ekonomia të përparojë, tha ambasadori. Shtetet e Bashkuara kanë qenë mbështetësi më I fuqishëm I Kievit, që kur filloi konflikti mes ushtrisë ukrainase dhe separatistëve të mbështetur nga Rusia në vitin 2014. Ukraina thotë se në luftime janë vrarë rreth 14.000 njerëz.